Shikues të ndëruar, mirëmbrëma. Sonte në emisionin Komplot do të flasim për kanunin e Lekë Dukagjinit, gjë të cilën ende që vazhdon që të flitet me shumë nostalgji për disa prej normave zakonore. Çfar pushteti kishte kanuni i Lekë Dukagjinit, pse u krijua dhe si u zbatua? Do ta diskutojmë sonte në studio me panelistët Mustafa Bajramin, teolog dhe njohës i çështjeve ndërkombëtare. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe studiusin e konspiracioneve, Arjan Islamniku, mirëmbrëma Arjanet, mirëse erdhe në studio. Mirëse u gjetëm. Shohim për fillim storjen para lajmëruese, pastaj kthehemi me bisedën në studio. Lekë Dukagjini duhet të ketë pasur një personalitet imponuas që ka ndikuar kaq shumë tek njerëzit, aq sa shprehja kështu ka thënë Leka. Ka më tepër forcë sa 10 porositë e Biblës, mësimet e Islamit e të Krishterimit, ligji i Shariatit dhe i Kishës, të gjitha duhet i nënshtroheshin kanunit të Lekës. Fama e tij midis fisëve që ende ruajnë emrin e tij, ia ka kaluar edhe famës së Skënderbeut. Kështu e përshkruan bashkohësin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, Lekë Dukagjinin, shkrimtarja dhe antropologja britanike Edith Durham. Edhe pas vdekjes së tij, ka vazhduar të flitet për Lekë Dukagjinin, ashtu si kishte vazhduar rezistenca anti-osmane me principatin e tij. Të folurit pas vdekjes ka të bëjë me veprën, kanunin, që e la trashëgim Lekë Dukagjini njerëzve të tij. Mes viteve 1458-1481, Lekë Dukagjini udhëheqte të gjitha kuvendet dhe pleqësitë e malësorve në malet e principatës së tij. Aty thuhet se lindi edhe kanuni që u trashëgua brez pas brezi si praktik gjykimi dhe përmes fjalëve të urta të formuluara apo të rithëna prej tij rast pas rasti. Ai kanon beti i pashkruar, por veproi ndërsheku i si e drejt zakonore, derisa u mblodh dhe u kodifikua prej Shtjefën Gjeqovit në mesin e shekujve 19 deri në 20. Mbi të gjitha, kanuni i Lekë Dukagjinit ishte një mekanizëm i nevojshëm i kohës, ai është një vështrim për qasës me strukturës etike e shoqërisë homerike dhe asaj kanunore shqiptare. Profesor, po e nisim biseden me juve, kanuni i Lekë Dukagjinit, çfarë pushteti kishte, si u krijua? Kanuni i Lekë Dukagjinit është një monument kulturor, historik, i së drejtës tradicionale shqiptare. Me gjithë që nuk jam jurist, por me që jam përkthyesi i par i veprave të Ebu Hanifes, pra të së drejtës islame nga arabishtja në gjuhën shqipe, mua më ka nxit vazhdimisht për gjatë përkthimit të Ebu Hanifes me pa dhe me bë disa krahasime me kanunin e Lekë Dukagjinit se si është vepru me te, kush e ka shkru, qka përmban, nejën e doket zakonit, a është islam, a është anti-islam, a është i krishter, a është pagan. Dhe kam parë gjëra shumë interesante për të cilat mendoj se studiusit profesional duhet ti japin më shumë kohë dhe hapsir pikërisht kanunit e Lekë Dukagjinit. Është shumë interesante se kanuni i Lekë Dukagjinit i shkruar në mes viteve ose i thirur në emën të Lekës që ka jetu mes viteve 1410-1480, ky kanon nuk është shkruar deri në vitin 1933, kur këtë pun e kryen Shtjefën Gjeqovi me parathënjën e poetit të madhë shqiptar Gjergj Fishtës. Shtrohet pyetja, përse nuk është shkru, kush i ka raportue Shtjefën Gjeqovit që t'i shkruaj ato fakte, si është përcjell brez pas brezi, si janë pru vendimet, vendimet të cilat i ka përmbledhë si nene Shtjefën, ky kanuni Lekë Dukagjinit. Pastaj pyetja interesante është se mbi bazën e çkafit janë bërë lëshime dhe vendime decidet të saj, dhe ajo që më së shumti mua më kardh
interesant, mos të them keq, është nenet e kanunit të legë dugagjinit që kanë të bëjnë me femrën. Është genodit, ajo që ka shkruhet në kanunin e legë dugagjinit, karshi femrës janë vërtet të merruse, janë të cilë, momente të cilat rallë her i lexon në jurisprudencat e kaluara të popujve të ndryshme të botës. Është një diskriminim patologjik ndaj femrës. Arianet, kanuni i lek dukagjinit pra ka luajtur rolin e një kodi penal të cilin ekziston sot pra në gjitha vendet të botës, ndërkaq pleshta saj kohe kanë pasur rolin e gjyqtarëve të cilet i kanë sot. Nga bota e konspiracioneve, fillimisht, kush ishte lek dukagjini dhe si arriti që të shkruan të themi ashtu një, apo të përpilon të një kanun me kaq shumë nene, kur në kohën kur a i ka jetuar, nuk ka ditur që të shkruaj. As shkrim, as lexim. Po. Po, krenare, konkretisht vet fakti i një dokumenti të dal në i shkruar në letër në vitin 1931, si që potencoj 33, si që potencoj profesori nga Shtjefan Gjeqovi. Mu më lën pak ma shumë hapsir edhe luks për me fol për qështjen se ky kod ka krye këput gjisht satanizmi dhe jezuitët e kishës katolike për mes të dërguarve apo priftrinjëve franceskan ndërshqiptar. Vetë vitin 1933 është kodi 33 dhe për numrin 33 ne e dim se çfarë kemi thonë. Është rregull i dalur nga një kaosi. Pra, përderisa është mundu me kriju një rregull, realisht ka kriju më shumë kaos. Ne kemi një kod të cilin e njofin shqiptarët si kod i cili i ka shërbyr të gjithë shqiptarëve pa dallim. Realisht është kod juridik i cili nis me kish, vazhdon me kushtet dhe kriteret e dasmave, të cilat duhet me pas kusht, 60 ok, raki ose ven, etjere tjere, për deri sa nuk përmendet askun rritet fetare tjera, ndërshqiptare, sepse nuk jonë vetëm katolike, jonë ortodokse, jonë muslimane dhe jonë jahudite. Pra këto besime, ndërshqiptare, në kodin e lek dugagjinit nuk përmendet askun. E aqë më pak, kur në nenin 39 të këti kodi, thot për vllaznimin e dy personave duhet me u pi gjaku njëni me tjetrin. Më dhonë, automatikisht dalmi të ritualet satanike. E kemi këtë sken edhe tek filmi i Skënderbeut. Këto e ritualet satanike. I pajton dy familje. Sepse nuk ka në asë një fis, në nivel, asë në mesjet, asë këndejmi se vlazdria bëhet përmes gjakut. Pra gjaku është simbol satanik. E aqë më pak në besimet abrahamike qofshin ato katolike, muslimane, ortodokse apo hebraite. Pra gjaku si simbol i vlazdris askund përveç satanizmit dhe magjis përdoret ky ritual. Dhe këtu përdalim nga ndoshta profesori që kisha dasht me shtu shtes, pleçnarët, Kosova i ka pas pleçnarët e saj, të cilët janë mledh pleçnarët e fshatrave ose të regionit, e kanë pleçnuar, e kanë bashkëbiseduar një problem, apo një problematik dhe zbashku në konsenzus kanë ra në dakord për zgjidhjen e ati probleme asoj qështje. Për deri sa, kodi i lek dugagjinit në thotë se realisht kjo është dokumentin vërcilin
janë vendos ose janë marrë vendim ngjarjet e caktuara ose problematikat e caktuara. Ka qenë këtyre grupeve lek duka gjeni pra? Jo, Shtjefan Gjeqovi po. Shtjefan Gjeqovi po, sepse ju ka ardhë, a i ka gjenë me mision. Atëherë ku është marrë? Sa t'jale botohet nga shtypshkronja franceskane në Shkoder. Po, ku janë marrë këto nene? Janë autoktone, janë përpilu vetë, apo janë kopju? Absolutisht, nuk janë kodifikimet të cilat janë kopju, kanë ardhë të gatshme, prej vendeve tjera, janë shqiptarizu me gjuhë, dhe janë botu edhe kanë metë, sot e asaj ditën a kanë metë se mesjeta e shqiptarë në mesjeta kanë pas kodin në fakt jo, sepse muslimanët të paktën që kanë qenë edhe atëherë edhe tani në përqindje shumë matë madhe si populaci besimtar, darsma të nuk i kanë bo me raki kur, as në mesjeta as tani. Të thomë, dasë muslimanët nuk e praktikojnë. Mani flitet aty për lëkurën e derit dhe mishin e derit. Për femrën i cilja është e përjashtuar nga hisja e familjes. Në kodin e lek dukagjinit, femra është vetëm një objekt. Besa, profesori i gjusis Dalipi nga Shqipëria edhe emrin qik, ja ka dhonë kuptimin, që ik, vajz, që vajt, shkon dhe vajton. Pra, një objekt i cili nuk ka vlerë si pas kodit të lek dukagjinit. Nuk ka kur farë vlere, besa edhe në formën se kur martohet edhe si martohet nuk miret fare mendimi i vajzës, nuk është marrë. Ka studime të ndryshme dhe prononcime ose qëndrime të ndryshme rrëth kanunit të lek dukagjinit. Shikuar nga aspekti historik kombëtar, unë e konsideroj se është një thesar juridik i përsjellur brez pas brezit të cilin e kanë krijuar shqiptarët dhe malësore shqiptarë. Ajo që është për të kritikuar është studimet të cilat janë bërë gjatë kohës komunizmit në Shqipëri dhe i kanë dhënë karakteristika që nuk i ka pas. Për shembol, në shumë studime rrëth kanunit të lek dukagjinit shkruhet se kanuni i lek dukagjinit është implementuesi e drejt juridike, civile, familjare në zonat e mirë ditës dhe malsis të Shqipëris, atje ku këmba e turkot nuk ka arrit të shkoj, të shkel. Që është tendencioze, është prall, është mashtrim, dhe është një form e islamofobisë atëhershme. Përse, në gjithë perandoria osmane, shteti Osman i ka njoft të drejtat juridike të pakicave fetare. Pakicat fetare, katolike, ose ortodoxe dhe të tjere, është të përfëndaj qëta? Prem Big Doda i mirë ditës, ka qenë pasha i sultanit, i graduar. Edhe në mirë ditë kanë qenën administrata osmane. Ndesh në mirë ditë, ndesh në Tiran, ndesh në Azerbejgjan, ku dhe qoftë. Pakicat fetare, si pas kushtetutës së shtetit Osman, kam pas të drejt që ritualet e tyre fetare, martesa, në përgjësi, ato që ka të bëjnë me ligjet civile, t'i bëjnë si pas feve të tyre. Pra, kanuni i lek dukagjinit në malsinë e Shqipëris nuk është implementu për shkak se s'ka mujtë me mri kame e turkut, po për shkak se perandoria osmane me ligjë, me kushtetut, e ka lejue implementimin e saj. Kjo është një. E dyta, ajo që ka të bëj me atë aspektin akademik, juridik të perandorisë osmane, është qudia ime se si nuk është bërë një shkencë, ta quaj një shkencë, një liber i veçantë për të hulumtuar mënyrën e nxjerrjes neneve, kodeve, nën ligjeve, alinejave nga kanuni i lek dukagjinit. Për fat të keq, për shkak se nuk është shkruar, edhe nuk... Përmes këti dokumenti, unë vërsoj se ka pas tendencë, jo vetëm shprishjen e familjes shqiptare, por edhe futjen në
në obligime të panevojshme qytetarin e asaj kohe i cili ju ka përshtatur ose i ka besuar këtij kodi juridik. Ja, megjithatë janë të gjana pozitive në te. Për shembull, barazia dhe pabarazia sipas kanunit ose mikpritja shqiptare ose besa në kanon janë do elemente të cilat edhe ne edhe sot e kësaj dite i trashëgojmë. Ka elemente pozitive, por ajo që mua më vret si një shqiptar në raport me kanunin e lek dukazinit, pse nuk është shkruar? Siç nuk është shkruar e gjithë historia jonë. Historia shqiptare sot e keti në arkivat osmane, në Shumicë, me fakte. Ajo arkiv, me qenë se deri më sot, ende nuk hulumtohet, për shkak të komunizmit dikur, për shkak të ish Jugoslavis dikur, shqiptarët e Kosovës nuk i kanë lënë të avancohen në rrafshin historik, për të njohë rrisoj në tyre, kjo kanuni i lek dukagjinit, deri më sot nuk e ka asë një studim serios nga perspektiva juridike, si që ka të zëmë kushtetuta e Kosovës, që e ka atë landën parimet të së drejtës kushtetuse, në basët të cilave, apo në të drejten islame, që është fiku dhe usëni fiku. A dikune dhe sot disa prej normave zakonore nga kanuni lek dukagjinit? Profesori e përmendi besën edhe traditën shqiptare në kod. Ose folja e... Përdoren. Realisht, profesor, edhe besën, edhe traditat kombëtare, i kem pas edhe i kem edhe pa kodin e lek dukagjinit. Apo përmendin dhe... Shiko, këtu është dredhia, këtu është ajo varë djallëzia e dokumentit në fjallë. Sepse traditat kombëtare, fetare që i gëzojmë, i kemi rujt me fanatizmin më të madhë të mundshëm. Fajtohem plotësisht me ty përderisa fole e përmene besën. Shtjefën Gjeçove në vitit 1933 e shkruan aty se çështja e besës ose besa në kanon, ka qenë diçka shumë me peshë. Megjithatë, kur them pajtohem me ty, e kam fjallën se shqiptarët në raport me kombet e tjera, sidomos me greket, bulgarët dhe serbët, shumë herë ja kam pa shërën bashkë besës e vetë. Po, pa tjetë. Sepse nuk kanë vepruar me logikë diplomatike, politike, por me që une ja kam dhamë besën, ose e kam thamë një herë fjallën, nuk e shkeli. Pra, ka elemente pozitive, pra po them, mirë po tërsia e saj është dishka që është transmituar brez pas brezi, e aje që shkon brez pas brezi, dhe nuk shkruan, si pas logikës historike shqiptare që nuk kemi shkruar, ajo si jelë dëme ma shumë se dobi. Faleminderit që ishit pjesë panelit të sonte. Faleminderit. Lutem. Shikues të nderuar, faleminderit edhe juve për vëmendjen. Ju ftoj që të shoqëroni edhe më tutje me programet e televizionit Dukagjini. Natën e mirë dhe mirëmbëjtje.